Një hadith profeti alayhi salatu selam na ka treguar neve për lidhjen farefisnore ose brenda familjes, që quhet lidhja farefisnore, thot se Zoti xhelel xhelaluhu emrin e lidhjes farefisnore ka vendosur e ka marrë dhe e ka shkëputur nga emri i tij, Ar-Rahim quhet. Dhe ka vendosur në arshin e tij dhe thot kush e mban këtë lidhje, Allahu do i majt lidhet me të. Dhe kush e shkëput këtë lidhje, Zoti dhe i shkëpusi lidhet me të. Për treguar rëndësinë e madhe që ka ajo lidhja e ngushtë brenda familjes, kur flasim brenda familjes kemi për qëllim prind, fëmijë, fëmijët me njëri tjetrin, pastaj fëmijët e fëmijëve me njëri tjetrin, pse kshu është e zinxhir. Pra, duke filluar nga prindit, fëmijët, fëmijët e fëmijëve, të cilët kanë harmoni dhe kanë lidhje me njëri tjetrin. Kjo është logjika e kësaj. Pastaj fillon e degëzohet, pastaj jo xhaxhaja, jo halla, jo tezja, e daja, kështu me radhë. E rëndësishme është që lidhja realisht kërkohet prej fesë tonë. Pra, Zoti na ka treguar neve në një ajet kuranor, kur ka thënë se shkëputja e lidhjes farefisnore do thotë është një shkatrim në tokë. Pra, është një degradim i asaj shoqërie e cila momenti kur nuk funksionojnë lidhjet familjare. Lidhjet farefisnore do thotë që është një shoqëri e degraduar ose një shoqëri drejt degradimit plot, Allahu na ruaj. Prandaj dhe profeti alayhi salatu selam na ka nxitur që ne të mbajmë këto lidhjet farefisnore. Pra, sidomos brenda lloj. Pra, që do thotë brenda familjes midis prindërve, fëmis dhe fëmit me njëri tjetrin, vlezër dhe motrat me njëri tjetrin.